Përshëndetje për të gjithë. Jemi në natën e dytë të festivalit folklorik gjithkombëtar Rapsodia Shqiptare, edicioni 16 me radhë. Edhe sonte në mesin tonë kemi kryetarin e komunës Zotrin Bekim Jashari në kryetarin gjeneral Nurettin Rushtaku, të cilët i falenderojmë dhe i përshëndesim. Mbrëmë, ishte nata e parë e festivalit, ku interpretuan 18 grupe dhe individ rapsodesh. 10 nga të cilët u kualifikuan për në finalin. Dërsa sonte do të paraqiten 20 grupe, të cilat do të konkurojnë për të kualifikuar në finale, e cilat do të mbahet nesër me 28 nëntor. Festivali i kushtohet heroit kombëtar Hames Jashari, duke treguar anën tjetër të këtij vigani. Po ashtu festivali mbahet në përnder të festat të nëntorit, siç janë Dita e Flamurit, Shpallja e Pavarësisë së Shqipërisë, datëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari, si dhe dalja e parë publike e ushtrisë shërimtare të Kosovës. Po ashtu një përshëndetje shkon edhe për jurinë e nderuar, e cila është në këtë përbërje. Profesor Dr. Zymer Neziri, studius i muzikologjisë dhe epikës, Arif Vladi, këngëtar, krijues dhe mjeshtër i madh, Shasir Hasi, profesor i muzikës. Punë të mbarë dhe suksesin e punën tuaj. Dihet pra se festivali është garues dhe juria profesionale do të shpallë rapsodet më të mirë duke ndarë këto çmime. Vendi i parë që është Kulla e Jasharve, vendi i dytë dhe vendi i tretë. Do të ndahen edhe çmime tjera, si çmimi me autentik, debutanti i festivalit, veterani i festivalit, si dhe çmimi i publikut. Ndërsa bordi i festivalit do të ndajë edhe çmimin e karrierës, çmim ky i cili u ndahet rapsodeve që kanë dhënë kontribut ndër vite për folklorin shqiptar. Tani po filloj me blokun e parë të këngëve konkuruese. Nga Kaçaniku vjen shoqëria kulturore artistike Tingujt e Vendlindjes me këngën Këngë për Hetem Hasa. Pastaj vjen grupi rapsodik Artana nga Artana me këngën Këngë për Adem Jasharin. Po ashtu të tretët në këtë grup janë shoqëria kulturore artistike Rapsodia Sharrit nga Tetova me këngën Shqipëria Natyrale. I mirë presim. Okay.
Thank you.
Eu sou a chuva e te pó, e cano a calhoe, e cano a trava.
doi. E cohaione par. E meu afrove. E o troie tona. Apo me bașu. Të ndëruar pranishëm, festivali folklorik Rapsodia Shqiptare është organizuar nën përkujdesin e kryetarit Bekim Jashari, përkatësisht Drejtorisë për Kulturën i Vesmont. Dërsa edhe një falënderim shkon për bordin e festivalit, të cilët po e bënë një punë jashtëzakonisht e mirë, duke filluar nga drejtori Arben Mehmeti, Baton Zeka, Lora Vojvoda, Imer Loshi, Bahrisi Diu, Valentina Julenaj, Gjevat Dervishi, Albert Lushtaku, Femil Lushtaku, Basri Ashari dhe Shacir Bejta. Tani vazhdojmë me blokun e dytë të atyre të cilëve do të përformuim sa të këtu. Vjen ansambli Shok Galica nga Drenasi, Laurena Hajdari, debutante, me këngën Dy Dasma. Pastaj, ansambli Jehona Edukacinit nga Kvina, këngë për Asim Kicinën, këndojnë Akim Hysenaj dhe Sami Hasani, dhe nga Drenasi, Lavdim Plakisi, Moj Shqipni e Mira Shqipni. Tim djekin. Vandrina atnat se për
Yeah.
Que me te va a amar, boy, que me te va a besar.
hoqe zez Kemi te pa emer boj, kemi te pa bes Dhe te ke hun, o për hoqe zez O gozem shqiptor, mëre nërveti të vra Në një qitë qeta sët, jeni shpërnda Jeni shpërnda Dua t'i falenderoj sponsorët të cilët na mundësuan që ta organizojmë këtë festival të mrekullueshëm. Ministria për Kulturën dhe Sport, Komuna e Skënderaj, Drejtoria për Kulturën dhe Sport, si dhe sponsor medial Radio Televizioni i Kosovës. Vazhdojmë me blokun e tretë të këngëve konkurruese. Ansambli Drenica nga Skënderaj vjen me këngën Sot o Kur, Kosova e Lirë. Me pastaj shoqata kulturore Jehona e Kelmendit, Marsi e Madhe këndon lautori Pretash Lilaj, Moj Lahuta Shqiptare. Dhe ansambli Kastriotet nga Ferizaj këndon Daor Sasopa deputante me këngën Mora Fjallë. Indjekim. Oh,
Luie-și par
vazhdojmë me blokun tjetër të pikave konkurruese. Nga Dibra e Madhe vjen grupi folklorik me këngën Taj moj Dibra e Kastriu. Nga Malisheva, Mërgim Mazreku, Moj Kosov, Kosova e Shrejt. Dhe nga Gjakova vin Gjeto Biblekaj dhe Manuel Ukaj me këngën Moj Shqipni për ty në knon zemra. Stop lam ton e da me jake.
Ioga și Ioan, de-a-i dumă, de-a-i cu-o-cărigon, de-a-i băi-lonea, zi-a cu-l-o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 -
që përparaqitën këto. Vazhdojmë me grupet e radhës. Akin Feza dhe Pastri Regja nga Mitrovica vinë me këngën Hasan Riza. Pastaj vjen Ajet Rajqeci dhe Skëndër Fezullahi nga Prishtina me këngën këngë për Veqir Gashin. Dhe pastaj Bajram Haditi nga Skënderaj me këngën Një Atë dhe Një Flamur. I mirë presim.
Po përvej me beste burin, po përvej
zuk zuk gur sot na krosi no me u bashku dora dore me shtremu jenim shibja me vazhdojnë edhe me treshen e radhës. Shësëria kulturore artistike Lulët e Malësis nga Kostivari vinë me këngën Dëshmor për dëshmorin Naser Belim. Shësëria kulturore artistike Sharri nga Ani e Lezit këngë për Zhuj Selmanin dhe Gëndrit Berisha nga Prishtina Nis Nizaja. Thank you.
Să
Në restorant të Shkia. Notën e mirë dhe mirë u bofshim nëse vrem. Në zemëna në final. Faleminderit.